Vazhdojnë shkeljet në Big Brother VIP Kosova. Xheneta zbulon komunikimin e fshehtë të Gresës me motrën e saj. Në një debat të tensionuar, Xheneta zbuloi një sekret rëndësishëm për produksionin e Big Brother, duke treguar se banorja Gresa ka komunikuar me motrën e saj në dhomën e rrëfimit, një veprim që bjen desh me rregullat e lojës. Ajo i ka treguar: "Iko zemër, shko fol dhe pak me motrën tënde në dhomë trefimi dhe hajde tashmë na thuaj këtu. Ti na ke treguar diçka që s'të është lejuar, ti e ke kthyer dhe ke thyer të gjitha rregullat e produksionit. Tashmë mos na hiq si e ndershme." Ndërkohë ajo është shokuar dhe ka thënë: "Mos, sa e dobët dhe e paftyrë."